Edicioni i sonte nis me për plot dashuri. Shtrohet pyetja pse? Sepse nesër është 14 shkurti, thë ndryshe dita e të dashuruarve, dita e qifteve, dita kur duhemi ndërmes veti, dikush ja don dikujt dikend, dikush e don krejt tërkënd, e kështu me radhë. Por, çfarë ka ndodhur me disa personazhe apo disa fytyra tona publike? Si i gjeti ky Shon Valentin ata? Single apo në qift? Për kë kam fjalën e kuptojmë bashkë në materialin e përgatitur nga kolega jonë Maki Bajrami. Katërmbëdhjetë shkurti, Shon Valentini, simboli dashurisë, shkëmbim dhuratash, darkë në restorante luksoze dhe përkushtim ndaj njëri tjetrit më shumë se në çdo ditë tjetër. Emisioni prive për dallim nga vitet e kaluara, kësaj radhe është përkujdesur për beqarët, apo ndihen të vetëm në këtë ditë, a do të donin ta kishin dikë dhe cili është mesazhi i tyre, na tregojnë disa nga ta. Mike është këngëtari i cili i këndon dashurisë, por që momentalisht nuk është i dashuruar. Me datë 14, ai do të jetë në koncerte, e kjo nënkupton që këtë vit për të nuk do të ketë fest. Është ndjenjë e mirë kur e ki dikon afër, të ka dikush afër, seriozisht. Edhe është ndjenjë e mirë, ama për momentin s'jam e kërkon edhe s'jam të e niq ata. Ndoshta vjen kurse lyp heq ose kurse pret heq, po për momentin as jam të prit, as jam të lyp, ndoshta po vjen. Por ndryshe nga ky vit, dikur edhe ai ishte i dashuruar dhe besnik i Shon Valentinit. E kom prit njëherë në jetë. Edhe u kon gja e keqe. Gja, se di jena kon, i më kon ton ditën i më kon e prisht me ato që jam kon. Edhe në mram jena ndreq mas e festa, sene. Jena dalë, kena bo dhurata, kena hongër tark. E në rast se do të kishte dikon në krah, ai do të dëshironte që dhurata të mos jetë materiale. Thjesht dashni. Dashni për ta, dashni për mua ajo, që kjo dhurata ma e mirë. Këtë senet tjera janë vëq senet. Nuk është këngëtari Mike i vetmi beqar në diskografinë shqiptare, në të njëjtën lëkurë është edhe Genc Prelvukaj. Unë është Shon Valentini momentalisht. Jo ma se çdo ditë tjetër. Mënyrën që jetoj kohëve të fundit edhe jetën që e bëj kohëve të fundit nuk më krijon obligime ndaj një personi tjetër që më mujt me prit me një padurim një lloj dite që me dal diku një darkë në telefonat, me shku mbyllja 3-4 fjalë dhe me shku të shtëpia, në kanë që është rëndësishme. Kohëve të fundit që ashtu për shumë. Jo, unë absolutisht nuk sa radhë dhe shumë vite ma herë ja kom bërë skip. E me qenë se nuk është në lidhje, në një formë ndje nevojën për të pas afër dikë, por asnjëherë vetëm në këtë ditë. Jo, është një pjesë e rast që duhet më u plotësu, e një që duhet më plotësu, mi po kur do të ndodhë dhe të ndodhë. Kisha pas shef normalisht me pas edhe dikën që të ke fundit të fund ditës që do të lash, do ashpërësie që mund është me pas në njerëz apo në punë, apo lodhje, dhe që rafër t'i këna që të zbut pak, që t'in normalisht me të një t'i bodhe gjara pa tepa. Në përgjithësi, dita e të dashuruarve për Gencin nuk ka qenë e veçantë, as në kohën kur ishte në lidhje. Unë edhe ma herët këtë lloj dite nuk e kom konsideru që një ditë për shumë të rëndësishme, sepse e kom konsideru që ashtë veç kom qenë në lidhje, që se ma men kur, po mirë, 365 ditë kom pas synimin që me qenë një. Qa po duhet për shumë dikush kur 364 ditë është eftofë dhe një dhejezat për një, ta mush tavolinën këtë lule. E ajo që nuk po ndje nevojë për partner, në këtë ditë është aktoria Albulena Kryeziu. Pushim është, jema bo gati me shoqni me shku në Lvov, e kemi një farë ribashkimit shkollës mesme, të shoqnit shkollës mesme, që ka koincidu me qenë Shon Valentini, jo pse jemi bo gati për naj ditë shumë të veçantë. Madje 14 shkurtin ajo e sheh si të zakonshëm. Për mu është një fest si gjithë festat tjera, për deri sa është fest, është mirë, që
Dhe me thonë që njerës janë pak dalin prej rutinës, janë pak ma të lumtur, bëjnë dhurata pak ma shumë, që kjo përafërsisht. Edhe Albulena, sikurse të tjerët, pati rastin të paktën një herë në jetë ta festoj këtë ditë, e duke pas parasysh që dhuratat janë simboli i kësaj feste, padyshim se do të dëshironte diçka nga partneri i saj. Lule dhe çokollata, që ka me thonë. Dhuratat zakonisht, nëse menojnë për dhurata, gjithmonë janë dhurata që s'mundet kërkush me ja qëllu. S'di pse, e kam qatë përshtypje, që ose të bje ma shumë ose ma pak, po kur nuk ja qëllon që ato që në vërtet kishe dashur. Të njëjtën dhuratë me atë të Albulenës nuk e dëshiron Adelina Berisha, asaj duket se më shumë i pëlqejnë surprizat e jo dhuratat e zakonshme. Me më thonë që tash edhe pak i kena fluturimin për me shku në Ibiza ose në Spanjë, edhe kena me konë veç na dë, kena më knaq. Nështë ta që kjo shkon një befasi shumë e madhe për mu. Edhe një wow, okej, po, vish përshka po buna gati edhe po vi. E duke qenë se është single, edhe Adelina në ditën e 14 të muajit të dytë ka në plan të dalë me shoqëri, edhe pse e vëren mungesën për të pas afër mashkullin e zemrës. Po se cila femër ka qef me konë me dikon që ka përkraje, që e dënë, që njihet mirë, normal, po nështë ta derin kismet, nështë ta s'ka ardhë halas për mund kismeti se di. Right? Ata që janë single edhe ka nevoj me pas dikon, inshallah sa ma shpejt jeni in a relationship. Në dhe në veçarë se më një më djegë me dhurata. Ja, i gare për bëj. Bane më në lajt fa më blenë dhurata, ju blenë. Jo, shpëti, mirë është në dashtë. Gjëm, kam një kangë tash pak para publikimin, edhe kam një fjalë shumë interesant, me shpjegu dhe që nuk është një ditë. E thëm po e citoj, thëm, të na mu bo bashkë për nuk të më poshtën, nëse të pëlqenë lullet vitë ta mjellë e kitë kopshtën. Në momentin që nuk është motë që mërë një lullet, ashtë teke qafe. Kështu që, le të bëjnë të qatë bukur që zhatë, në jo që kryet më në një ditë. Le t'jetë shumë dashni për krejt beqartë dhe beqarishat, pse ju edhe ata që janë të martu nashta ata kanë më shumë nevoj për dashni se sa na që jemi beqartë.